Skënderbeu dhe Vllaznia përballen në Korç në ndeshjen e fundit të javës së 27 të kampionatit. Dy ekipet që po kalojnë një formë mjaft të mirë në ndeshjet e fundit do të kërkojnë të ruajnë ecurinë pozitive në këtë kampionat. Pas dy humbjesh në dy fazat e para të sezonit, për Skënderbeun kjo ndeshje vjen si një revansh, teksa trajneri Gvozdenović kërkon nga ekipi përqendrim dhe manovrim të qartë sulmues për të arritur fitoren e parë sezonale përball Shkodranëve. Vllaznia dhe Skënderbeu është në forma shumë mirë. Është një ndeshje e bukur, një ndeshje derbi, gjithmonë kundër Vllaznia. Ne jemi gati. Situata është uçe, është jashtë, Pecani jashtë. Mendoj për pikat. Kemi shumë respekt për skuadra Vllazni, sepse është një skuadra shumë mirë, shumë fort, një emër shumë mirë në futbolin shqiptar. Por ne jemi Skënderbeu dhe jemi vetëm mendoj për vetë. Nesër do luajmë një ndeshje bukur me tifozë bashkë edhe do provojmë gjithë në fushë do dalim me një sukses. Si pak revansh, por revansh në fusha, revansh do luajmë futbol, edhe kush është më mirë do fitoj në ndeshje. Ne jemi gjithmonë me një mendim do luajmë futbol bukur edhe futbol ofanziv, por futbol me disciplina brenda, me ekuilibër, edhe me një mendim si do fitojmë pikat, sepse nesër është faza fundit në faza 3, pastaj kemi edhe faza 4, do më tonë kemi 11 javës, edhe çdo javë është shumë rëstishme, sepse deri në fundit gjitha është e hapur. Nga ana tjetër, kryepankina kurçare nuk i fshihet Final Four-it, që tashmë ka filluar të mendoj si një objekt real për ekipin, por sërish kërkon kujdes dhe këmbë në tokë për javët e mbetura të kampionatit. Nëse jemi shikoj nga vendit fundit, po, është një diferenca mire dhe jemi pak me qetë. Tani prapë, nëse jemi shikoj nga vendit 5, 6 ose 7, diferenca pikat është 2 pikat, 3 pikat ose 5. Në tonë prapë nuk është, nuk më të në temë jemi maroj puna, kemi shumë punë për para edhe do vazhdojmë. Deri tani jemi në vendit 4. Tani nëse mund do kapim edhe 4, ne do luftojmë. Skënderbeu Vllaznia do të luhet ditën e hënë orën 17 në qytetin e Korçës.